pas orës 22 të natës, me veturë zyrtare, shkakton aksident ku lëndohet një i mitur, një 15 vjeçar. Fjala është për aksidentin e mbrëmshëm për të cilin ka raportuar Gazeta Demos, ku zëvendës ministri i Ministrisë së Zhvillimit Rajonal, Alita Fashiku, ka shkaktuar aksident teksa po lëvizte me veturën e tij zyrtare në rrugën Ali Pasha te Pelena në Gjakov. Sipas burimeve nga vendi i ngjarjes, të cilët i kanë thënë Gazetës Demos se Tafarshiku ka qenë në gjendje të dehur, në ndikim të alkoolit. Mirë po një gjë e tillë nuk është arritur të konfirmohet nga Gazeta Demos, për shkak se zëvendës ministri Tafarshiku gjatë gjithë ditës së sotme ka qenë i paqasshëm në telefon. Mbase zëvendës ministri Tafarshiku ka qenë duke e marrë veten nga dehja, ka pas dhimbje koke dhe nuk ka mundur që të lajmërohet në telefon. Policia e Kosovës e ka konfirmuar aksidentin, ka konfirmuar se është një i lënduar, por nuk ka dhënë detaje më të hollësishme rreth shkaqeve të aksidentit dhe gjendjes së Tafarshikut në momentin kur ka shkaktuar aksidentin. Ajo që vlen të theksohet është se në raportin e policisë së Kosovës nuk figuron ky aksident tek rajoni i Gjakovës, ku zakonisht përfshihen të gjitha rastet që kanë ndodhur brenda 24 orëve në këtë rajon. Ajo çfarë kemi marrë nga policia e Kosovës është një deklaratë e zëdhënësit të policisë së Kosovës për rajonin e Gjakovës, i cili ka treguar dhe ka konfirmuar aksidentin. Fjala është për zëdhënësin e policisë së Kosovës për rajonin e Gjakovës, Sheremet Elezaj, i cili për Gazetën Demos ka thënë: me datë 8/10/2024, rreth orës 22, në rrugën Ali Pasha te Pelena në Gjakov, ka ndodhur një aksident trafiku mes një veturë dhe një motociklete. Përveç dëmeve materiale, një person, ngasës i motocikletës, ka pësuar lëndime trupore dhe është dërguar për trajtim mjekësor me vendim të prokurorit të shtetit, rasti është duke u trajtuar në procedurë të rregullt. Edhe kjo nuk tingëllon fort këndshëm, kur një zyrtar i shtetit me veturë zyrtare shkakton aksident dhe lirohet në procedurë të rregullt, nuk është ndoshta shembulli më i mirë që mund të hipet për ngasësit e tjerë në komunikacion. Gjithsesi, unë personalisht, po edhe ne si medium Gazeta Demos, u bën thirrje të gjithë ngasësve kujdes, sidomos tash, kur jemi në sezonën e vjeshtes dhe dimrit, ku rrugët janë më të rrëshqitshme, bëni kujdes, përshtateni shpejtësinë, kujdesuni për anën teknike të automjetit tuaj, sepse jeta nuk është serial, nuk është film, nuk është një video incizim të cilin mund ta kthesh prapa. Mjafton një gabim, një fraksion sekunde dhe dikujt mund t'i kushtoj edhe me jetë. Për të gjithë ju që konsumoni alkohol, kur keni vendosë me konsumu alkohol, logaritni një 5 euro dhe për taksi, në fund pasi ta kryni nejen. 5 euro ju kursejnë nga çdo aksident i mundshëm që mund ta shkaktoni, ju kursejnë ju, po në veçanti i kursejnë të tjerët, të cilët mund të psojnë nga ju.